Veprimet e organeve kosovare ende paraqesin kërcënimet më të sigurisë për serbinë dhe serbët e Kosovës, kështu ka thënë drejtori i Agjencisë Inteligjencës Ushtarake Serbe, General Majori, duke shtuar se agjencia investon shumë kohë dhe energji në mbledhjen e informacioneve për atë që ai e quajti edhe faktorin gjithnjë e më agresiv shqiptar. Stojković gjithashtu ka pretenduar se edhe pse strukturat e sigurisë Kosovës nuk paraqesin ndonjë sfidë të madhe për ushtrinë serbe, pajisja e vazhdueshme e tyre me armë moderne dhe trajnimi që bëjnë pjesëtarët e këtyre formacioneve tregojnë se ky kërcënim do të jetë prezent në periudhën e ardhshme. Por duke marrë këtu parasysh edhe praninë e huaj si dhe për shkallëzimin serioz të situatës së sigurisë që nga dëbimi i popullatës serbe në vitin 2004, ne kemi angazhuar burime të konsiderueshme të inteligjencës në këtë zonë. Çdo ditë është gjithnjë më vështirë për popullatën serbe atje, pasi strategjia bazë e Prishtinës po ngre vazhdimisht tensione dhe po krijon edhe kushte për një Kosovë etnikisht të pastër, gjë që Republika e Serbisë nuk do ta lejojë, kur ka thënë kryespioni i ushtrisë serbe. Ndjekim. Stojković gjithashtu ka pretenduar se nuk ka vend në shërbimin e tij për njerëzit që sipas fjalëve të tij nuk e mbajnë Kosovën dhe Metohinë në zemër, dhe që nuk jetojnë për ditën kur tre ngjyrshi serb do të valvitet në ditë tër krahinën jugore serbe.